Çfarë ndodhi në Zvërnec këtë ditë do të mbetet për një kohë të gjatë njoll turpi në historinë tonë. Njoll në rrugën tonë të shtetbërjes dhe turp për gjyqizimin para oligarkëve me emër dhe mbiemër. Pas atyre pamjeve që duket sikur vinin nga mesjeta e errët folën të gjithë, me radhë e pa radhë. Foli policia, më mirë vonë se kurrë. Bërtiti kompania që rrethoi Zvërnecin. Bërtiti pa kërkuar ndjes reale për dhunën dhe klonin që na kujtoi kohën e qoftë-largut. Foli edhe kryeministri, siç e ka zakon për çështje kaq të nxehta, kur duket se ka ndalë jashtë kontrollit të ligjit dhe logjikës, ai edhe paralajmëron. Për Zvërnecin do flas nesër, tha, dhe e mbajti fjalën. Tha se kishte menduar largimin për në fshat, domethënë në Surel, dhe ta lindte në duart të huajve që nuk na duan, por nuk ja bënte zemra. Tha shumë gjëra, por pak thelb. Pastaj foli edhe Berisha. Kur bëhet fjalë për oligarkët e këtij vendi, doktorit sikuri bie tensioni i zërit. Edhe për Zvërnecin ai mendonte pak a shumë si Rama, me ndonjë ndryshim të vogël, pa hiç rëndësi. Pse nuk thon asgjë realisht? Pse ka një përpjekje thuajse nga e gjithë klasa politike për të fshehur fakte e detaje, ose për të ikur sa më larg të vërtetës? Zvërneci nuk krijoi debat vetëm për territorin dhe turizmin në Shqipëri. Kufirin midis ligjit dhe antiligjit, forcën e dobët të shtetit përballë krimit dhe oligarkisë të zbritur në fushë me një grup moskuj shpatru, sikurse i quajti vetë shefi i qeverisë. Megjithëse Zvërneci do të jetë gropa septike, ku do të mbyten të gjithë ata që në emër të popullit po mashtrojnë popullin. Një grop me shumë rrezik për të gjithë. Le të lëm pak më një narrativat kryesore që për momentin janë dy. Nga njëra anë, kompania që qëndron pas projektit Zvërnec South Adriatic Development, me premtimin se do të investojnë mbi 4 miliard euro dhe do hapë mira vende pune. Nga ana tjetër, ambientalistët, një pjesë e banorëve dhe aktivistëve që e konsiderojnë këtë çështje shumë më të gjerë se thjesht një debat pronësie. Askush nuk e mohon rëndësinë e investimeve dhe as reagimet e drejta të banorëve dhe aktivistëve të shoqërisë civile. Megjithatë, pyetja që mundon shumë prej nesh është: pse po ndodh kjo në Zvërnec? Pse ky reagim dhe përplasje? Le të bijmë dakord të gjithë për një moment. Kemi para nesh një projekt gjikant me investim maramëndës parash. Turizmi në jug të Shqipërisë do të jetë për të pasur zili. Do hym në hartat më të njohura turistike të botës. Imazhi ynë do kërcej shumë lart. Bjem dakord po ashtu se vendi ynë ka nevojë për investime serioze në turizëm. Ama duhet të jemi në një mendje edhe për diçka shumë të vogël në dukje, e të madhe në kulturën e ndërtimit të një shoqërie demokratike: transparencën. Pra, a ekziston një transparencë e tillë që banorët e asaj zone dhe kushdo tjetër të mund të verifikojë vetë se çfarë po ndërtohet, ku po ndërtohet dhe çfarë humbet zona në këmbim? Nuk ka transparencë fare. Këto e kuptojnë dhe e pranojnë të gjithë. Po të kishte sadopak, situata do ishte krejt tjetër, pa maska dhe kapuç, pa spraj dhe dhunë, pa banorë që merren zvarr në sytë e policisë së shtetit, të cilët fërkonin syt nga gazi lotësiellës që u hidhnin disa këmishësim pa identitet. Dhe të supozojmë se çdo metër katror atje në Zvërnec, atje ku bëhet investimi prej miliardash, është bler ligjërisht. Kjo nuk e mbyll automatikisht debatin publik. Në shumë vende europiane që ne përpiqemi të gjasojmë, të afrohemi prona private, nuk do të thotë se mund të zhvillosh çdo projekt pa kufizime. Veçanërisht kur bëhet fjalë për laguna, habitate të mbrojtura apo zona me vlera të veçanta natyrore. Garant është shteti, po kur ai bën të paditurin, nis mosbesimi. Nga ana tjetër, raporti paraprak zyrtar dhe mediatik mbi përplasjet gjatë protestave krijon kaos informativ me pasojë krejt tjetër, perceptimi për rastin e Zvërnecit. Përdorimi i forcës nga një polici private që i bënte karshillok policisë së shtetit, dhuna barbare frymzuar nga paratë e krimit, prodhuan më shumë mosbesim se vetë projekti. Ky është momenti kur banorët dhe të gjithë ne e kuptojmë pse nuk po dëgjohemi nga askush. Pse shtyhemi me forcë jashtë gardit të debatit dhe pse po na mashtrojnë ditën me diell. Debati real nuk është vetëm për një resort në Zvërnec, është për kufirin mes zhvillimit ekonomik dhe mbrojtjes së aseteve natyrore, për mënyrën si menaxhohet një konflikt dhe në anën e kujt është rreshtuar shteti. Situatën mund ta qartësojnë disa pyetje të thjeshta. E para është projekti i ligjshëm. Për këtë, institucionet përgjegjëse të shtetit duhet të japin përgjigje për pronësinë e tokës, procedurat si është marrë apo bler, kush e ka bler, si janë dhënë lejet, cili është ndikimi në mjedis, kush financon dhe cilët janë pronarët përfitues. Duhet përgjigje me detaje dhe jo vetëm shkurt, toka është private. Pyetja e dytë, a është projekti i drejtë dhe në interes publik? Patjetër që në këtë pikë çështja e kalon kufit politik dhe shoqëror, dhe i përgjigja lipset të jetë e gjithanshme dhe gjithëpërfshirëse. Mungesa e përgjigjeve të plota e të sakta ushqen mungesën e besimit. Një mungesë e tillë për çështje si e Zvërnecit nuk i jep projektin as integritetin institucional dhe as moral.
dhe sikur projekti të jetë sort. Në Europë, atje ku duam të shkojmë, sa më i madh të jetë një projekt, aq më e madhe është transparenca. Kur publiku nuk ka informacion të plotë mbi strukturën e pronësisë, financimin, përfituesin fundor, procesin e lejeve dhe vendimarrjen administrative, atëherë boshllëshit mbushen me dyshime. Në këtë këndvështrim duket se rreziku më i madh për projektin e Zvërnecit përpos ekologjisë dhe ekonomisë është edhe humbja e legjitimitetit publik, sepse një investim mund të ketë dokumentacion të rregullt në letër, por nëse një pjesë e madhe e qytetarëve kryejnë bindjen se procedurat janë të paqarta, se pyetjet nuk marrin përgjigje dhe se kundërshtimi shtypet me forcë, atëherë projekti hyn në një krizë besimi që mund të ta ndjekë për vite me radhë. Po të kthesh pas, në histori të ngjashme si Zvërneci, kupton se për çdo projekt të tillë nuk ka pasur reagime, kundërshtime, protesta. Asgjë të keqe nuk ka. Dhe nëse është demokratike, e keqja nis te mungesa e transparencës ose frika prej saj. Në shkencat politike thon studiuesit ekziston një dallim i rëndësishëm mes një gabimi të izoluar dhe një dukurie të përsëritur. Ky gabim i izoluar falet më lehtë sepse shihet si përjashtim, kurse një fenomen që duket se përsëritet fillon të perceptohet si pjesë e sistemit. Pra, mungesa e shpeshtë e transparencës, konsultimin me publikun, dëgjimit të banorëve nuk është më një rast i izoluar. Është problem i madh midis shtetit dhe shtetasve të tij. Besimi i publikut nuk matet me ekzistencën formale të institucioneve, por me mënyrën si këto institucione sillen në momentet kritike. Në fund të fundit, shteti nuk mbahet vetëm nga ligjet, uniformat apo ndërtesat. Ai qëndron në këmbë dhe nga një marrëveshje e pashkruar mes qytetarit dhe institucionit. Qytetari pranon autoritetin e shtetit sepse beson se ai do të zbatojë rregullat në mënyrë të drejtë, do ta mbrojë kur të jetë nevojshme, si dhe do ta informojë për gjithçka që lidhet me të. Gjë që nuk po ndodh me Zvërnecin dhe shumë raste si ai. Banorët e zonës kudo qofshin duan të dinë kush po investon realisht. Cilët janë pronarët përfitues fundor, cili është projekti konkret. Ata kanë të drejtë të dinë sa do të ndërtohet, cilat zona preken, çfarë ndikimi do të ketë në mjedis, çfarë përfitojnë ata. A do të ketë kufizime investitori, kush do të mbajë përgjegjësi nëse kushtet nuk respektohen. Këto nuk janë pyetje radikale, janë pyetje normale në çdo shoqëri demokratike. Madje nga pikpamja strategjike, transparenca është në interes të vetë investitorit. Kompanisja ajo që planifikon të investojë miliarda euro në Zvërnec me gjasa do të qëndrojnë për kohë të gjatë atje, kanë interes që komuniteti të kuptojë çfarë po ndodh. Konflikti i vazhdueshëm me banorët nuk i shërben askujt, investitorëve, jo ajo. Po pse po ndodh kështu? Kjo është pyetja që duhet t'i përgjigjen ata që kanë marrë përsipër ta mbrojnë projektin me forcë e kërcënime. Përgjigjet nuk janë të vështira, por bëhen të vështira kur mpleksesh me grupa të zeza të thella, që po nuk u mbyllen, mund të na marrin të gjithëve brenda. Yeah.